Ambasadoria britanike në vendin ton, Fiona McIlwain, deklaroi se presidenti arshëm i vendit duhet të jetë simboli unitetit kombëtar. Është pjesë e të njëjtës histori. Institucioni presidentit mban një funksion të veçantë në çdo vend, dhe jo më pak në Shqipëri, ku presidenti ka një përgjegjësi të rëndësishme. Ai është mbrojtës i disa institucioneve të drejtësisë dhe i disa agjensive të tjera kyçe. Kështu që përsëri mendoj se është rëndësishme që institucioni presidentit të respektohet dhe që roli i tij të kuptohet siç duhet dhe të adresohet në mënyrë kushtetuese, në mënyrë të respektuar dhe që të realizohet uniteti dhe qëllimi përbashkët, u shpreh ambasadoria britanike Fiona McIlwain. Sa i takon roli të kreut të shtetit, pas sulmeve ndaj figurës së tij, ambasadoria vlerëson se ai është figurë e unitetit të popullit dhe si i tillë duhet të vlerësohet. Roli i presidentit është vërtet i rëndësishëm. Shpresoj që në zgjedhjen e këtij viti, kjo frym të karakterizojë zgjedhjen e presidentit të ri, vlerëson ambasadoria sa i takon reformës më të fundit kushtetuese që opozita dhe majoranca ndërmorën për zgjedhjen e presidentit.